Shtatzan për herë të parë me foto nga plazhi, ministria shqiptare zbulon gjinin e fëmijës që po pret. Pak kohë më parë mediat raportuan se ministria Edona Bilali është në pritje të ëmbël. Pas angazhimeve në politik, ministria ka vendosur të marrë pushimet dhe ajo ndodhet në Velipoj me bashkëshortin e saj. Nga atje ajo ka postuar foto ku çifti shfaqet duke shijuar rrezet e diellit, të ulur në shezlong buzdetit teksa ministria zbulon edhe gjininë e fëmijës. Me djemtë e mi, ka shkruar Bilali duke zbuluar kështu se është në pritje të një djali.